Për rritin e ndërgjësimit mbi rëndësin që kanë vizitat për kancerin e gjyrit dhe mamografia, një grup në zonësisht të gjimnazit Koli Dromeno në Shkodër dhe mësuesit e tyre zgjodhën mënyrën e komunikimit publik në pedonalin e qytetit, duke e takuar qytetarë të ndryshëm të gjitha moshave, e veçanërisht femrat, përcollën mesazhin se kanceri i gjyrit është sëmundje që kurohet dhe më njanon rreziku i saj nëse ju kushton vëmendje vizitave në kohë dhe bën rregullisht mamografin. Këto mesazhe ju drejtuan përmes mikrofonit të televizioneve. Ne i ftojmë të gjitha gratë dhe vajzat që të bajnë një ekografi, por të bajnë një kontroll, sepse është shumë e rëndësishme për jetën e tyre, sepse duke pasur sa shumë gra po luftojnë sot me këtë sëmundje. Shumë janë duke arritur që të luftojnë, po edhe shumë nuk janë të i dalë ballë kësaj lufte. Tu pasë sot në këtë botë, do më tha, 1 në 8 gradë diagnostifikohet me kancer gjiri, duke pasë sa e rëndësishme aja, dhe në sloganin vrapo me jetën, thamë, pse jo të mos bane edhe ne pjesë e saj, këti slogani, dhe të sensibilizojmë gradë dhe vajzat e të reja që duhet të diagnostifikohen, një diagnostifikimi hershëm i kancer gjiri, do të bëjtë mundur shpëtimin e shumë jetëve. Tetori është muaj i luftës së përqendruar kundër kancerit të gjirit, është një muaj ku aktivitetet ndërgjësuese për rrezikshmërinë e kësaj sëmundje janë të shumta, shoqëruar me vizitat mjekësore dhe kryerjen e mamografisë. Në Shqipëri, 1 në 8 gra rrezikon të preket nga kanceri i gjirit, ndaj kërkohet që ky rrezik të vlerësohet vazhdimisht dhe mamografia të bëhet nga të gjitha gratë dhe vajzat, sipas grafikut të përcaktuar nga mjekët.